Qeveria Gjermane do të ndaj dhjetra miliarda euro për të ndihmuar qytetarët e vetë për shkak të rritjes tepër të lartë të çmimeve të energjisë dhe të karburanteve. Pas 11 orë konsultimesh gjatë natës së kaluar u ra dakord që qeveria të ndihmojë pra sa më parë që është e mundur familjet, personat që marrin ndihmë sociale, por edhe të gjithë të tjerat. Sipas kësaj marrëveshje, miq të dashur, për çdo fëmijë në familje do të ndahet një ndihmë prej 100 euro. Pagesat do të bëhen së bashku me shtesat për fëmijë dhe janë vetëm për një herë. Një ndihmë e veçantë do të ndahet edhe për personat që marrin ndihma sociale, të cilët do të marrin edhe 100 euro shtesë për person. Ndihmat jepen pra për çdo person nga 100 euro shtesë dhe jo për një familje. Por lehtësime do të ketë edhe për personat e punësuar, për ata që paguajnë pra tatime normale, të cilët do të marrin një ndihmë prej 300 euro. Sipas këtij vendimi, këto 300 euro do t'i marrin pra me rrogë dhe nuk do të ketë nevojë të presin derisa të paraqesin tatimet e arshme. Partitë në koalicion kanë vendosur të ndihmojnë edhe personat që udhtojnë me trafikun publik, pra ata të cilët shkojnë me autobus, tramvaj apo dhe trena në punë. Transporti publik në linja të afërta do të kushtojë 9 euro në muaj. Kjo vlen për 90 ditë, pra për 3 muajt e ardhshëm. Më pas, çmimet do të kthehen në nivelin që kanë qenë deri tani, të paktën kështu thuhet deri tani. E ajo që me siguri na intereson të gjithë neve është edhe subvencionimi i karburanteve, pra i benzinës dhe naftës. Ministri i Financave Christian Lindner ka bërë të ditur se qeveria gjermane do të subvencionoj, pra do të ndihmoj edhe personat që blejnë benzin dhe dizel. Një liter benzin, qeveria gjermane do të subvencionoj me 30 cent, që do të thotë se nëse një liter kushton 2 euro, ne duhet të paguajmë 1 euro e 70 cent për një liter. Ndërsa një liter dizel do të subvencionohet me 14 cent për liter. Vetë mos më pyetni pse benzina subvencionohet me 30 cent e dizel me 14 cent për një liter, sepse këtë nuk e ka shpjeguar askush, por jo zyrtarisht thuhet se kjo ka të bëjë natyrisht edhe me ruajtjen e mjedisit, por si të qoftë edhe kjo masë do të kufizohet pra për 3 muajt e ardhshëm, pra do të jetë në fuqi 3 muaj. Këto lehtësime me të dashur të qeverisë gjermane janë bërë për shkak të rritjes marramendëse të çmimeve të energjisë dhe të ngrohjes në disa muajt e fundit, e sa janë rritur çmimet, unë ju kam njoftuar në një video para pak ditësh. E në veçanti pra prej fillimit të luftës në Ukrainë, sepse Gjermania importon nga Rusia rreth 55% të gazit. E qeveria ka bërë të ditur se për momentin, ajo varet nga ky gaz që do të thotë se për momentin Gjermania nuk mund të heqë dorë nga importi i gazit rus. Por edhe në këtë drejtim po punohet, sepse ministri i ekonomisë Habeck dhe shumë sipërmarrës gjerman kanë vizituar këto ditë Katarin dhe Emiratet e Bashkuara Arabe dhe atje kanë rënë dakord që të importojnë gaz nga këto vende. Por kjo nuk mund të realizohet me njëherë natyrisht. Ndryshe, për shkak të komplikimeve tepër të mëdha të gjendjes, qeveria gjermane kërkon nga qytetarët që të kursejnë energjinë aq sa është e mundur. Ekologjistët thonë se duhet të investohet më shumë në energjinë e ripërtritshme dhe se do të ndihmohen pra programet që kanë të bëjnë me këtë energji, por ende nuk është vendosur sa do të ndihmohen saktësisht në këto programe. Në një dokument të paraqitur sot nga Partia e Pushtetit thuhet se prej 1 janari të vitit 2014 në sistemet e reja për ngrohje duhet të ketë rreth 65% të sistemeve me energji të ripërtritshme. Për këto programe miq të dashur dhe për ruajtjen e mjedisit do të ketë edhe investime të tjera, por këtë çështje mund të flasim ndonjëherë tjetër, sepse ruajtja e mjedisit jo vetëm që është e rëndësishme për klimën, por siç po shihet edhe për largimin nga varësia e gazit rus. Ishin këto pra të gjitha që kam përgatitur për këtë video. Faleminderit që jeni me mua dhe mos harroni të shpërndani këto video sepse janë me interes për të gjithë ata të paktën që jetojnë në Gjermani, sepse çmimet kohët e fundit vërtet kanë shënuar një rritje dramatike dhe çdo lekë natyrisht që është i mirë se ardha. Faleminderit dhe mirëpafshim së shpejti me informacionet e